plazhi i Shëngjinit është gati për të ofruar një ver të paharuar për turistët. Plazhi i Shëngjinit është një prej plazheve më të veçanta të Shqipërisë, i njohur veçanërisht për cualitetin e rërës, gjendet 8 kilometra larg qytetit të Lezhës. Ky plazh pëlqehet shumë prej kosovarve, ku çdo vit vizitohet prej më shumë se 1 milion vizitorve. Pikë kryesore që jemi këtu, që është Shëngjini, është rrethuar me disa atraksione turistike, siç janë Laguna Kunevainit, kemi lagunën më të rëndësishme të Shqipërisë, është Laguna e Kunevainit e para, rezervat natyror, ku shumë afër, ti vetëm me një vizitë shkurt mund shkosh dhe mund vizitosh një natyrë që mund t'ikesh prapë nga turizmi masiv dhe mund të vizitosh lagunat, biodiversitetin e mrekullueshëm që është ndërthurë, por Shëngjini nuk mund t'lehet pa përmend edhe për gastronomin. Është një vend që thyen rekorde në Shqipëri për gastronomi, kemi disa restorante shumë të famshme, siç kemi këtu Ermirin, kemi restorante Detarin, shumë afër janë edhe tipet kryesore të gastronomisë dhe agroturizmi, siç është mrizi i zanave. Rreth 1.300.000 dhe 1.400.000 turist, ku ne pritet të kemi tendencë në rritje, duke marrë analize dhe rritjet që janë bërë në disa institucione tjera, duke shikuar edhe promocioni që po i bëhet nga bashkia Lezhë, por edhe nga bizneset, nga fushatat sensibilizuese që po bëhen për promovuese, tendencë kryesore mund të flasin edhe shefi i kulturës që Memoriali i Skënderbeut ka vazhdu tendencë në rritje, të regon që shifrat do t'jenë në rritje edhe në turizmin bregdetar. Shëngjini njihet për çmime të arsyeshme e të lira. Shëngjini është thënë rekordin për çmime të lira, çmime më të arsyeshme, kushte komode, afërsin e detit me hotelet, afërsin e detit me Kosovën, mundësi të mira që ti për një orë e gjysëm pothuajse je nga Kosova në Shëngjin. Përveç detit, çmimeve e gastronomisë, Shëngjini njihet edhe për monumente kulturore që i shtojnë vlerën këtij qyteti. Paketa turistike e Shëngjinit ka diçka ekstra se rrallë gjendet qytetet e tjera bregdetare të Shqipërisë. Vetëm 8 km nga këtu kemi qendrën e qytetit të Lezhës. Gjithsesi, në gjithë hapësirën integrale të bashkisë Lezhë janë 22 monumente kulturore kategorisë parë dhe dytë, duke nisur nga qyteti antik, nga muret antike të qytetit, Akrolisi, Lisi Vjetër Akrolisi, monumenti, memoriali i vendvarrimit të 6 kasetës Skënderbeut, që është edhe monumenti më i vizituar në Shqipëri si monument. Numri i vizitorëve turistëve tuaj varion nga 35.000 deri në 40.000 në vit, ku kongresin ta them, sepse gjithmonë më me statistika dhe me grup mosha, 60% e vizitorve janë pikrisht shqiptarë nga Kosova. Hotel Ermiri është vetëm një nga hotelet e preferuara të turistëve, që përveç ambientit komod, ofron edhe ushqime me shije të mrekullueshme për vizitorët.